Zoti Basha, përshëndetje, faleminderit që pranuat këtë intervistë për ABC News. Do ta filloj me 8 dhjetorin. Vazhdimisht, veçanërisht kësaj jave, keni thirrur qytetarët e mbar vendit të marrin pjesë në një marshim proteste, në një marshim si përballje pa kthim për të larguar qeverinë, kështu jeni shprehur ju. Në fakt, 8 dhjetori është një ditë simbolike. U niset nga simbolika apo ishin pjekur kushtet për të arritur në këtë ditë? Domethënë do të mbahej një marshim proteste edhe nëse s'do kishim 8 dhjetor? Unë mendoj se janë të dyja. Aq sa opozita e ka thirrur këtë protestë, dhe unë përfitoj nga rasti të bëj ftesë të gjithë qytetarëve shqiptar të bashkohemi me 8 dhjetor njësoj si para 25 viteve, në një kaos që na përbashkon pa dallime politike, për një Shqipëri të lirisë, për një Shqipëri të dinjitetit dhe demokracisë që funksionon për çdo, dhe jo vetëm për një grush njerëzish. Është një thirrje e opozitës, por është po kështu edhe përgjigja e opozitës, përgjigja e Partisë Demokratike, përgjigja e Lulzim Bashës ndaj kërkesave të mira qytetarëve që kam takuar në këtë muaj, nga jugu në veri, nga lindja në perëndim, të gjitha moshave, profesioneve, të punësuar apo të papunë, që të kanalizojmë këtë frustrim të madh, këtë depresion ekonomik dhe psikologjik që ka shkaktuar qeveria Rama, në një energji pozitive për të ndryshuar rrugën në të cilën po ecën Shqipëria. Dhe padyshim që ky ndryshim rruge nuk mund vi pa ndryshuar qeverinë. Në fakt, zoti Basha, flitet shumë për besim tek partitë politike. Teksa e drejtoni këtë thirrje, ju a keni besim se populli ka arritur deri në pikën sa të ngrihet në këtë thirrje për të përballur pa kthim ndaj qeverisë? Duhet kujtojmë që edhe 8 vitet e qeverisë e opozitës Berisha pati plot protesta, por në fakt u shkuan në 8 vite dhe ndoshta nuk ishin protestat atë që sollën Partinë Demokratike në pushtet. Ky është një krahasim që më mirë se unë e bëjnë vetë qytetarët. Gjendja sot mendoj se është e pakrahasueshme me çdo periudhë tjetër paraprake të paktën të dekadës fundit. Gjendja ekonomike flet vetë. Investimet, kreditimi dhe si rezultat punësimi janë në pikjat. Vetëm 2 muajt e fundit 73.000 njerëz kanë humbur vendet e punës për shkak të ashtu quajturit aksion kundër informalitetit. 10.000 familje kanë humbur ndihmën ekonomike. 10.000 fermer janë privuar nga mundësia për të rritur produktet e tyre me kosto të arsyeshme dhe pastaj për të shitur ato pa represion, pa dhunë, pa arbitraritet në një treg që sa vjen të kurrët, sepse, për ta thënë fjalët e popullit, nuk ka para, nuk ka lek, e s'mund të ketë kur s'ka punësim, kur s'ka investime, kur s'ka shpresë. Kjo është e vërteta e madhe e Shqipërisë, por ka dhe një vërtet vogël. Ka një grup njerëzish në krye të vendit që po vënë pasuri përrallore, jo në një vit, por në një muaj dhe javë për javë, miliona euro para që ju mblidhen shqiptarëve me kërbaç, me represion, me burg, dhe që në vend që të kthehen në investime, në politika punësimi për shqiptarët, kthehen në luks të shfrenuar për oligarkët, për Edi Ramën dhe për ministrat e tij. Ne kemi denoncuar këto me fakte. Shqiptarët i kanë ndjekur denoncimet tona. Ata e prekin ditë për ditë problematikën që shkakton krimi dhe korrupsionin të qeverisë. Prandaj jam i bindur se kjo situatë, siç është e paprecedent, pa asnjë krahasim, siç thash, të paktën në dekadën e fundit, po kështu do të gjejë një përgjigje të paprecedent nga një popull, nga njerëzit, nga individët, të cilët sot më shumë se kurrë kanë nevojë të thonë fjalën e tyre, kanë nevojë që dufin, që mbajnë brenda vetes tyre, ta kanalizojnë politikisht dhe opozita, Partia Demokratike ju a jep këtë mundësi me 8 dhjetor. A ka një strategji për 8 dhjetorit për të arritur në këtë pikë dhe në rast se arrim supozojmë në rrëzimin e qeverisë, a jeni ju gati për të hyrë, për të shkuar në zgjedhjet parakohshme, për të fituar? Çështja e demokracisë është një çështje tjetër themelore përveç ekonomisë. Zgjedhjet e fundit kanë qenë zgjedhjet e shkatruara dhe të kapura nga Edi Rama dhe Ilir Meta përmes skemës tyre të blerjes votave dhe përdorimit të krimit dhe represionit ndaj votuesve të opozitës dhe votuesve në tërësi. Prandaj çështja e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme është sot çështja më kryesore për Shqipërinë, sa i përket zhvillimit saj, sa i përket demokracisë, sa i përket perspektivës saj europiane. Padyshim që zgjidhja e problemit të votës së lirë, pra të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, është dhe duhet të jetë një zgjidhje politike, nuk është një zgjidhje à la carte. Dhe kjo zgjidhje politike nuk mund vi përmes një qeverie
e cila tashmë është provuar si dhunuese e zgjedhjeve të lira. Ndaj, largimi i qeverisë i hap rrugë përgatitjeve për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Okej, largimi i qeverisë sepse s'mund të organizojë zgjedhje të lira dhe të ndershme sipas jush, dhe ndërkohë keni folur edhe për si opsion i Partisë Demokratike do të ishte krijimi një qeverie teknike. Kjo është më shumë për të përgatitur ju dhe për të fituar edhe kohë për të shkuar në këto zgjedhje, apo në këtë mënyrë përfshirja edhe e gjithë partive politike në këtë qeveri do të ishte një garanci për të organizuar këtë zgjedhje? Modalitetet janë të ndryshme dhe natyrisht që mund të diskutohen. Ajo që nuk mund të diskutohet për mua, për Partinë Demokratike, është që kësaj qeverie i ka mbaruar ora. Ka bërë dëmin më të madh që ndonjë qeveri mund të ketë bërë në vetëm 2 vite, dhe projekt buxheti që ka sjellë në parlament tregon qartë se bëhet gati të bëjë një dëm edhe më të madh. Si? Asnjë rritje për rrogat, asnjë rritje për pensionet, asnjë investim, ulje të buxhetit, e para herë që ulet buxheti në kujtesën e njerëzve në demokraci. Të vetmet që rriten janë shpenzimet e luksit dhe mundësitë që Rama, Beqajt, Kokdhimat, Ahmetajt, Tahirët të fusin duart edhe më thellë, të vjedhin dhe më shumë, të pasurohen dhe më shumë, ndërkohë që populli sa vjen e varfrohet. Ndaj kjo duhet të ndalojë. Dhe për këtë ne jemi të vendosur. Thirrja që i bëjmë qytetarëve me 8 dhjetor është të japim fund kësaj keqçeverisje dhe së bashku të garantojmë kushtet që qytetarët vendosin për një qeverisje tjetër, për një qeverisje të re, me votën e tyre, të pandikuar në mënyrë të pandershme, të zgjedhin mes ofertave më të mira. Dhe padyshim këtu Partia Demokratike ka një ofertë solide për ta nxjerrë vendin nga kriza ekonomike, për ta sjellë vendimarrjen politike afër qytetarëve, për të dhënë llogari para qytetarëve dhe për të realizuar një dalje nga depresioni ekonomik ku e ka futur qeveria Rama, për të rifilluar rritjen ekonomike, punësimin dhe zhvillimin për gjithë shqiptarët. Zoti Basha, supozojmë e marrim të mirëqen faktin që ato që ju thoni që kjo qeveri nuk mund të përcjellë asnjë sinjal shpresë se diçka do të ndryshojë në të ardhmen. Po vetë Partia Demokratike së brendshmi, a është e përgatitur? Ju keni qenë edhe në një proces analize këto kohë, ndërkohë që pritet edhe finalizimi i këtij procesi dhe ndryshime që pritet për riorganizimin e Partisë Demokratike. Por ndërkohë ju jeni përballur her pas here edhe me kritika së brendshme, të cilat ju i keni trajtuar, i keni dëgjuar në mbledhje grupi, në mbledhje kryesie, i keni trajtuar me takime të veçanta, të ndryshme. Çfarë vjen pas këtyre kritikave? Si i përcillni ato? A ju imponoi një moderim të qëndrimit tuaj, apo i kaloni në heshtje dhe ndërkohë ju ndiqni rrugën tuaj në një strategji që ju tashmë mund ta keni të përcaktuar? Padyshim që strategjia është e përcaktuar, por është një strategji e përcaktuar në një kolektiv vendimarrje, duke reflektuar mbi të gjitha për realitetin që ne prekim ditë për ditë, realitetin ku jetojnë shqiptarët, jo realitetin e zyrave, se as zyrat e qeverisë, as zyrat e opozitës nuk tregojnë realitetin. Realitetin e tregojnë qytetarët. Padyshim që në këtë diskutim ka pikpamje të ndryshme, ka mendime të ndryshme, ka kritika, dhe unë kam qenë dhe do të jem gjithmonë i vëmendshëm. Dhe padyshim që aty ku ka vend për konstruktivitet, për reflektim, jam ndar ata drejtues, ndar ata lider që reflektoj dhe përshtas strategjinë, mënyrën e veprimit me nevojat e kohës, me nevojat e ditës. Por askush s'mund të mohoj që Partia Demokratike në këto muaj, ndonse dhe në këto vite, këto 2 vite të qeverisë së Rama, ndonse e gjendur përballë një qeverie anti-opozitare në veprim, një qeverie, e vetmja qeveri në Ballkan që ka kaluar u përpoq të kalonte ligjin anti-opozitar për të mbyllur gojën opozitës, prap se prap ka spikatur si opozita më denoncuese, si opozita më përballëse me zullumet e kësaj qeverie, si opozita e cila ja ka dalë në 2 vite të vetëdijsojë shqiptarët për rrezikun e madh që paraqet, për kërcënimin e madh që paraqet kjo qeveri për demokracinë, për pasuritë publike, për shkak të korrupsionit galopant dhe lidhjeve me krimin, dhe padyshim këto denoncime duket se jo vetëm kanë zënë vend tek qytetarët shqiptar, por kanë zënë vend edhe tek figurat spikatura të mazhorancës, që qartësisht sot me vokabularin, me fjalorin e opozitës, apo me faktet e denoncuara nga opozita, po bëjnë sintezat e tyre, ndonse në pikpamjen time subjektive, por që të çojnë pak a shumë të njëjtin përfundim. Qeveria e Edi Ramës jo vetëm nuk ka arritur të ngjallë shpresë, por është sot problemi kryesor, problemi numër 1 në vend sa i përket ekonomisë, punësimit, korrupsionit, krimit dhe demokracisë.
Nga ana tjetër nuk kemi mjaftuar me kaq. Kemi shpalosur dhe po shpalosim alternativën tonë. Jo të krijuar në një laborator të fshehtë këtu në selinë e Partisë Demokratike, por të lindur nga nevoja dhe nga ballafaqimet me nevojat e njerëzve, sigurisht në përputhje me mënyrën se si shikojmë ne zgjidhjet, me tabanin ton politik që është liria. Liria për të punuar, liria për të prodhuar, liria për të tregtuar, liria për të shprehur, liria për të bërë atë që bëjnë njerëzit e lirë pa frikë, se mund t'i dalë policia apo tatimori pas kaçubes për t'i kërkuar në mënyrë të padrejtë, selektive dhe arbitrare atë që në fakt i takon qytetarit. Dhe mbas kësaj ne kemi hartuar një platformë solide për daljen, për nxjerrjen e vendit nga kriza, e cila ndonse në elementet e saj duket se ka frymzuar edhe një kryeministër kopjac, prapse mbetet platforma e Partisë Demokratike, një zgjidhje që ne jemi gati ta vëmë funksion të nxjerrjes së vendit nga kriza në momentin e parë që shqiptarët do të na besojnë në një proces votimi të lirë dhe demokratik. Pse nuk e kanë mbushur syrin Eduard Selamit këto? Unë nuk, siç më keni ndjekur, nuk kam bërë asnjëherë, s'kam zgjedhur asnjëherë të bëj komentuesin e komentatorëve. Çdo kush ka mundësinë të shprehet dhe të jap kontributin e vet pozitiv dhe konstruktiv brenda Partisë Demokratike. Ktu është detyra ime, pjesa tjetër mund të jetë detyra juaja, e gazetarëve, e çdo kujt tjetër. Unë nuk mund të shpenzoj asnjë sekond dhe asnjë pikë energjie timen apo të Partisë Demokratike në një debat i cili nuk fokusohet tek e keqja e madhe në vend, që është korrupsioni, krimi i ngritur në sistem, hajdutëria masive dhe mizeria ekonomike që ka shkaktuar qeveria e Edi Ramës. Po qeveria e Ilir Metës? Dhe Ilir Metës, ortaku i tij sigurisht. Ju u investuat në shtator lidhur me aferën e Çez në një akuzë të fortë, një këmbgulje të vazhdueshme që Ilir Meta të largohet. Ai sa LSI-ja ludonte për një pakt mes jush dhe Ramës kundër Ilir Metës, ndërkohë që ditët e fundit nuk po shpreheni shumë kundër Ilir Metës. Ka ndryshuar diçka? Ju dhe Rama e keni pak më frikë të alatin e vogël Ilir Meta? Por ne të dy janë kundërshtar, secili ka pjesën e vet të zullumit në këtë keq qeverisje, ndaj secili ka pjesën e vet të përballjes nga Partia Demokratike. Nuk kemi bërë dhe nuk bëjmë kurrë kulisa apo intriga për t'i parë këta të dy veç e veç, sepse bashkë janë në zullum, bashkë janë pazare dhe bashkë duhet jenë edhe në përballje me përgjegjësitë e tyre. Padyshim që secili ka proporcionin e vet të zullumit dhe keq qeverisjes, secili ka proporcionin e vet përgjegjësive për vjedhjet miliona euroshe që po i bën shqiptarëve dhe ka gjetur dhe do të gjetë tek Partia Demokratike të Lulzim Basha, secili prej tyre një kundërshtar të paepur të keq qeverisjes që e ka tandisë Shqipërinë në 2 vite në vendin më të depresuar ekonomikisht, politikisht dhe psikologjikisht në Ballkanin Perëndimor. Vendin të cilit, i vetmi vend të cilit Bashkimi Evropian refuzoi t'i hapi edhe bisedimet për antarësim. Ju jeni shprehur në intervista të ndryshme televizive që kurdo që të vinë zgjedhjet, do ta lexoni qartë vullnetin e zgjedhësit sa i përket aleancave. Keni folur edhe për përmirësim të sistemit në konceptin tuaj, në mënyrë që vota e qytetarëve të lexohet drejt dhe vullneti i tyre të përkthehet në opozit apo në qeverisje. Vazhdoni të qëndroni fakti që Partia Demokratike dhe djathta do të vinë pushtet, apo nuk përjashtoni mundësinë e bashkëpunimit edhe me eksponentët majtës? Prioritetet tona, prioritetet e mia janë të qarta. Së pari, mos t'i japim më kohë të keqes. Projekt buxheti që kanë sjell është prova më e qartë. Është prova më e qartë. Është lopa në dhomën e ndenjes, siç e thon. Vetëm se është një lopë pa qumësht. Sepse qumësht ja kanë vjedhur. Do t'i bien më shumë pensionistëve, arsimtarëve, mjekëve, të punësuarve, një kategori të veçantë të cilëve profesionistëve të tjerë ja kanë pesfishuar kontributet shoqërore sipërmarrjes, që i kanë vënë taksa të reja siç është taksa mbi trullin, a thuan nuk mjaftojnë gjobat arbitrare, ku me një gjob i marrin fitimin e 2 viteve, 3 viteve, 4 viteve. Çfarë të presim më? T'i japim më kohë të keqes apo jo? Kjo është pyetja që unë shtroj para çdo shqiptari dhe para çdo shqiptare. Dhe nuk e shtroj vetëm teorikisht, e shtroj edhe në takimet e mia me ta. Dhe e shoh se dhe ata e ndjen nuk ka kohë më për të pritur. Prandaj 8 dhjetori nuk është thjesht një thirrje për protestë. Është një pikë takimi e opozitës politike të vendit, e Partisë Demokratike, e imja si drejtuesi i saj dhe qytetarëve shqiptar që presin një rrugdalje nga kriza. Edhe ndërkohë keni realizuar një kaos, dekriminalizimi po kryhet në kuptimin e miratimit të ligjit dhe në pritshmëritë e ndryshimeve kushtetuese që e mundsojnë edhe zbatimin e tij në realitet. Keni folur në mbledhjen e grupit parlamentar që
mungojnë edhe garancitë të tjera, përveç dekriminalizimit. Çfarë i druheni përveç kësaj pjese? Projekt ligji për dekriminalizimin, i cili pritet votohet javën e ardhshme, është padyshim një arritje madhore për gjithë shoqërinë shqiptare. Ndonë se kauza u ngrit dhe u luftua nga opozita, nga Partia Demokratike, sepse ashtu na takonte. Çfarë është ligji për dekriminalizimin? Është vetëm një hap. Vullneti për zbatimin e këtij ligji është testi tjetër për ata që e sollën këtë problem të madh këmbkryq në shoqërinë shqiptare, për Edi Ramën, që e emëroi trafikant, tutor prostitutash, vrasës, rrëmbyes, hajdut me bandat organizuara në vendet e perëndimit, i zgjodhi, i përzgjodhi dhe i solli në parlament. Duhet kujtojmë edhe një herë, se nuk ishin këta që e kapën Edi Ramën për mëngë, po ishte ky që shkoi dhe i përzgjodhi si pjesë e strategjisë së tij për të siguruar një fitore me çdo kusht kundër Partisë Demokratike në vitin 2013. Dhe kjo fitore erdhi me një faturë të madhe, me një parlament thellësisht kriminalizuar, i cili jo vetëm nuk përfaqësonte vullnetin e shqiptarëve, por nuk kishte si të përfaqësonte as hallet e shqiptarëve, përfaqësonte hallet e këtyre banditëve, të cilët ndërhyrin në operacione policore, fshihnin kriminalët makina, rrëmbenin pasuritë publike, kërcënonin dhe vrisin e prisnin qytetarët shqiptarë, rrëmbenin biznese, nuk paguanin taksa dhe u përdorën si bashkëpozuk për të kërcënuar opozitën politike në parlament. Prandaj nga kjo pikpamje sigurisht është një betejë e madhe e fituar e opozitës. Dhe përveç fitoreve politike që e kthejnë një opozitë në një qeverisje, unë mendoj që është fitoria më e madhe që një opozitë shqiptare ka korrur në 25 vite demokraci. Por, siç e thash, është vetëm hapi i parë. Një rëndësi të veçantë dekriminalizimi ka padyshim për zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Të paktën në zgjedhjet e ardhshme që qytetarët shqiptarë do të kenë për të shprehur vullnetin e tyre, ky ligj do të parandalojë, do të bëjë pamundur për zgjedhjen e kandidatëve nga bota e errët të krimit. Do të demotivojë pra një kategori e cila kështu siç e kishte nisur, parlamentin e ardhshëm do të ishte shumicë në kuvendin e Shqipërisë. Ju vjen keq që nuk do të jeni për simbolik në sallën e seancës plenare për të shtypur atë butonin 1 shil për dekriminalizimin? Jo, as pak. Unë kam udhëhequr këtë betejë si kryetari i Partisë Demokratike, së bashku me grupin parlamentar të Partisë Demokratike, së bashku me bashkëpunëtorët e mi, dhe padyshim që votimi me konsensus i këtij ligji kurorëzon një përpjekje dhe një sfidë, një betejë të vërtetë të fituar jo thjesht nga unë apo nga Partia Demokratike, por jam i bindur të fituar dhe ndjehen të fituar, do të ndjehen të fituar të gjithë qytetarët shqiptar, pa dallime politike. A keni një linjë të qartë për reformën e drejtësisë, nëse supozojmë që nga Komisioni i Venecias nuk ndryshon kjo paketë që ka bekimin e socialistëve, për të hyrë të vërtetës lëvizja socialiste për integrim ka qasje që janë edhe të njësuara me ju. Qëndrimet tona për reformën e drejtësisë janë të qarta kristal. Janë qëndrimet më të qarta të çdo force tjetër politike, nga çdo forcë tjetër politike në vend. Ne jemi për një luftë pa kompromis kundër korrupsionit në drejtësi. Korrupsioni në drejtësi është një problem serioz, i thellë, i dhimbshëm për qytetarët shqiptarë. Maja e korrupsionit në drejtësi është korrupsioni politik. Është Edi Rama që telefonon gjyqtarët për dënuar kundër ligjit, në kundërshtim me jurisprudencën shqiptare, në kundërshtim me 13 vendime të gjykatës Strasburgut, Arben Ristanin dhe Edi Palokën, sepse denoncojnë lidhjet e tij me krimin. Pra është korrupsioni politik që lejon që Armando Prenga të shkojnë në shtëpi ndërkohë që qindra qytetarë dërgjen burgjeve për 30, 40 apo 50.000 lekë të vjetra mos rakordim të faturave apo për të tjera kundravajtje. Pra problemi më serioz për drejtësinë sot është Edi Rama dhe koncepti i tij për shtetin. Për Edi Ramën shteti është ai. Për ne shteti është ligji. A keni garancin fakt nga ndërkombëtarët, keni pasur takime të vazhdueshme, janë intensivisht ambasadorët e paktën të përfshirë në këtë proces? Mendoj që kemi një mirë. Propozimet tuaja mund të merren parasysh. Kemi një mirë kuptim të madh sa i përket motiveve tona. Motivet tona janë reformë drejtësi, por jo kapje politike e drejtësisë. Dhe fal insistimit ton ka një vetëdijsim të gjithë faktorëve, në veçanti të faktorit ndërkombëtar, për rrezikun e madh që i paraqet Shqipërisë, kapja e drejtësisë nga kjo mazhorancë politike apo nga çdo mazhorancë politike. E nisim me simbolikë dhe po kthehemi tek simbolikat për ta përmbyllur këtë intervistë. Ju përveç 8 dhjetorit që nisni marshimin e protestës, keni edhe 25 vjetorin e krijimit të partisë në dhjetor. Si është konceptuar, nëse do mund na zbuloni diçka dhe cilat janë mesazhet kryesore që do përcjellni? Ky 25 vjetor e gjem Partinë Demokratike në një situatë jo të pangjashme me ditët e para të themelimit të saj. Me një vullnet të madh popullor për të shkëputur
nga kjo gjendje padurueshme, ekonomike, shoqërore dhe politike, me dëshirën për të forcuar dhe rinovuar kontratën tonë përbashkët për një demokraci pjesëmarrëse, ku shqiptarët, votuesit, mos të bëjnë sikur pyeten një herë në 4 vite e pastaj të harrohen, por të jenë pjesë reale e vendimarrjeve të mëdha në vend, dhe me dëshirën për të ecur përpara drejt stacionit ton final, që është antarësimi në Bashkimin Evropian, me gjithë benefitet ekonomike, sociale, të punësimit, lëvizjes lirë që sjell kjo ëndër e shqiptarëve, që është një të kohë edhe një mision hyjnor i Partisë Demokratike. Një pjesë e misionit është përmbushur, antarësimi në NATO, lëvizja e lirë në zonën Schengen. Kjo pjesë e misionit, antarësimi në Bashkimin Evropian, që është një pjesë e vështirë dhe plot sfida, është te frymëzimi ynë këtë 25 vjetor. Okej, faleminderit shumë për këtë intervistë.